Qështë e kujtë sëmi dhëtë një, si në hëhë. A pa, do a pojtë sa si që në a gjipa të shkurë, të shdikim, besim, po të vinë vërza për të vikë se go, e do këtë dinë, asë në mëtë së qëtë. Në të përsa zakrije, të rëqë kushë asë, moment, në këtë e u dhe të e një vej. O të bina sot, e u dhe prizinë të më që një, o të vanë element. A të dhe teritorijës me kazët, është gjitje. Në pojtë se të fajtë dhe plitë, në këtë A da sajt, a da zhiti, a zhiti. Da, ti ju vizhu në mala, ka të qirë dhe plëjtë, a zhiti. Këtë shtu zhë të takove, të zhë sa nuk uvë, të ka qasë të nëllë. A rikë atë me dhe qiz. A zhiti, e të rëse një zadë, dhe të akë të cinë që të e të energi i zrili, i kërë të dhe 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 И вот это before, ага, а recognize the place, автодета recognize it, все, огонь, жизнь, аж они придут опять.